Zoti Gjiknuri, çfarë përgjigje keni ju si një politikan I rëndësishëm I Partisë Socialiste kur raporti I kontrollit lartë të shtetit ka përcaktuar si dëm ekonomik në 6 vjet 4 miliard euro në arkën e buxhetit të shtetit? Dgjoj, tash raporti I kontrollit lartë të shtetit janë raporte që jo gjithmonë qëndrojnë te vërteta, duhet ka futur kod Bureleska. Jo më janë çën që kanë luajë diku se ka bërë atë. Po patjetër edhe kod mund të ketë futur, se për shkakun kur akuzuan që kishim humbur 430 milionë euro për çështje me çezin që duhet futet atë llogaritë, s'është fare e vërtetë. Dhe u verifikua edhe penalisht që s'është e vërtetë. Pra shumë akuza nxiten edhe të karakterit. Ose ai që ka bërë raportin më përgjegjësi penale. Foli drejtësia, foli drejtësia për të. Foli drejtësia. Unë jam përballë me drejtësinë. Unë jam përballë me drejtësinë. Unë u akuzova 600 milion, thoshe njëri 430, 600, unë vajta, u hetova plotësisht, u panë të gjitha bisedimet dhe akuzat të ranë, sepse negociata ishin zhvilluar me mbikëqyrje ndërkombëtare dhe nga ana ekonomike, shteti shqiptar nuk humbi asgjë. Për kundrazi, mbylli disa hemorragji të rënda financiare, si që ishte dhe dia, si që ishte dhe arbitrazhi me qezin. Po asnjë nuk do t'i përmendo, dhe natyrshëm, sulmet u kthyen te karakterit politik. Dhe kaloi kjo 4 miliard euro, nuk është shumë. Dgjot, lutem, mos I merr të mirëqenia. Po si se... kontrolli I lartë I shtetit është institucion shtetëror? Kontrolli I lartë I shtetit është institucion që jep bën kontroll dhe jep konstatim, ka konstatime dhe rekomandime. Nuk janë detyruese, nuk janë certifikuar ato. Gjykata mund t'i certifikoj. Po mirë, mirë, po, gjykata e ko... Po, shkoj ato çikon. Është institucion serioz që lutem I shtetit, nuk është nuk është ato talibate, por sikur është klesheja që duhet të jem. Jo, jo, nuk është ashtu se tha klesheja. Po mos e merr atë shifër të mirë. Zoti Gjiknuri, si ndjeni ju që në 8 vite keni minus 300 mijë shqiptar? Nuk ka ndodhur asnjë qeveri. Nëse unë nuk jam I sigurt për shifrën nga kanë nxjerr, megjithatë po ta marr mirë qenë që kanë numër të madh shqiptar, nuk e di shifrën. Di jo, tendenca se po ti kthesh edhe 10 vite më para, se me që I përmende mandate me mandate, po 8 vite të qeverisë së Partisë Demokratike. S'kani, si s'kani kur? Dorë di dashur, këto janë fenomene natyrore. Mos më habitem se mos bëjmë tash të japim një emblem politike, një tendencë natyrore. Ja ta lëto, është të... në vendin tuaj, me thënë drejt me këtë 300.000 më pak, unë të isha vendin tuaj, do më vinte turp dhe nuk do thosha asnjë gjë. Po mirë, si ndihet duhet për pjetë. 300.000 më pak, po ne 2 milion gjelëm. Po 1 minutë, 1 minutë. Ky është një problem real. Po nuk është një problem që thjesht konstatohet duke thënë bubu dhe çat. Problemi është si do bëjmë.